Pa shpresë që ky vit do sjellë ndonjë ndryshim pozitiv sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, është kryetari i kuvendit të Kosovës, Glauk Konjufca. Ai pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit ka thënë se sulmi 24 shtatorit në Banjsk ishte gozhda e fundit që ju dha dialogut e që e vendosi këtë proces në Qorsokak. Qorsokaku para së gjithash i ka kontribuar Serbia me veprimet e veta. Unë mendoj që dialogun formatin që shka qenë prej vitit 2011 e ka pas arkivolin me 24 shtator të vitit kaluar me sulmin terrorist në Banjsk, sepse informatat të cilat i posedon edhe bashkësia ndërkombëtare edhe institucionet tona të sigurisë, përfshirë edhe inteligjencën, tregojnë qartë që ky grup i madh kriminal për qindra personave e ka pasë në bështetën e drejt për drejt për shtetit sërë. Konjufca te kritikojt partnerët ndërkomtar për mos marjen e masave pas ulmit të Banjskës, pati kritika edhe për qasjen e tyre kërshi Kosovës në dialog me Serbin. I ta përmë bashkësit ndërkomtare të jetë shumë ma e përcaktuar se qka për dëshiran, nëse dëshiran polt barabarta, nëse dëshiran polt barabarta në dialog si dy shtete, nëse dëshiron edhe ende mendon që principi i marrëveshjes Tohrit me funksionu palët si shtete sovranit të Kombeve të Bashkuara, ashtu që shkruan marrëveshjen e Ohrit, nëse bashkësia ndërkombëtare e ndon mendjen për me ecë në këtë rrugë, Kosova është e gatshme. A nëse dën mi mbyll sytë edhe mos me reagu as kur Serbia i mbyll kufit me Kosovën, me mbështetje të qartë prej shtetit, sepse lejen për mbyllen e kufive edhe a Ministria Punëve të Brendshme e Serbisë më duket. Konjufca ka folur edhe për procesin e Berlinit dhe kërkesën për heqjen e masave të sigurisë ndaj mallrave serbe, por kjo sipas të parit të kuvendit nuk pritet të ndodhë. Po masa ende, me sa kam unë informata, do të mbeten në fuqi, nuk shoh shumë shpejt ndonjë veprim në drejtim të cilit po pyesni ju që ato të heqen, sa i përket masave që Kosova i ka vendosur ndaj Serbisë sa i përket çarkullimit të këtyre mallrave. Duke qenë një prej tre liderëve nga institucionet kryesore bashkë me presidentin Osmani e kryeministrin Kurti, Konjufca tha se ndërmjet tyre ka koordinim për politikë të jashtme dhe me gjithë dallimet e vogla për çasjen nuk ka dallime në përmbajtje.